Të dashur miq, për së pari ju falenderoj. Ju falenderoj përsëri e përsëri për gjithçka keni bërë deri këtu. Ju duhet ta besoni. Ju lutem ta besoni. Nëse nuk më kishit dëgjuar dhe besuar duke bërë atë që keni bërë deri këtu, sot do të ishim në rastin më të mirë me mesatarisht larg qoftë 9 të vdekur në ditë, dhe në rastin më të keq me mesatarisht 16 të vdekur në ditë. Po jo vetëm kaq, po të kishim hyrë në spiralen e një infektimi progresiv të mjekëve dhe të infermierëve, që na kishte putur krahun e luftës. Dhe akoma më tepër ne sot jo nuk do të mund të flisnim dot për hapje, po do të vuanim stresin e pafundëm të një mbylljeje në kushte ankthi dhe paqartësie totale, që mund të zgjaste zinxhirin e vdekjeve deri përtej 1500 në vetëm 90 ditë. Nuk po shkoj për 80 ditëshit, por po të doni bëjni vetë numrimin. Pse ju a them këto? S'pari sepse dua të ndjeni vërtet mirë. Të ndjeni shumë mirë që sot kemi mbritur këtu ku jemi dhe mbesoni gjithë stresi i vetëvetishëm, ekonomik, do të ishte ku më i lartë se sot nëse nuk kishim bërë gjithçka kemi bërë së bashku. Shkurt llafi, ju sot jeni të mërzitur, më se normale, por ama askush nuk është i dëshpëruar, sepse ja kemi dalë mrekullisht. Po, mrekullisht. Dhe ja ku jeni, shëndoshe mirë, dhe kjo nuk është pak. Kjo është shumë, është gjithçka në këtë situatë të jashtëzakonshme. Disa nga ju mërziten, madje shpërthejnë në sharje, në akuza, në mallkime, kur unë i them se askush nuk ka vdekur për bukë në këtë vend, qysh ka kohë Skënderbeut. Kjo nuk është cinike. Nuk është as arroganca e të parit gjërave nga lart apo nga larg. Po është thjesht një vërtet që do të mbajtur fort parasysh në këtë kohë lufte, dhe që në asnjë mënyrë nuk do të thotë se nuk ka familje të varfra, nuk ka familje që me zi e sigurojnë bukën e gojës, aq më tepër në këto kushte. Përkundrazi. Por ama ndjes për përsëritje. Po si u ha mendja atyre që thonë po vdes populli për bukë? Kishte më shumë apo më pak bukë populli gjatë viteve të luftës nacionale shërimtare? Mund të duket krahasim i tepruar, por nuk është. Kishte më shumë apo më pak bukë populli edhe gjatë viteve pas asaj lufte, apo qoftë në vitet e fundit të komunizmit, kur e kujtojmë fare mirë, bëj me racion blerja në dyqane dhe kishte vetëm preshe patate me bollëk, ndërsa për tjerat ishte radhë gjatë dhe kap çfarë të mundësh. Dhe as në luftë, as më pas, në periudat më të zeza ekonomike të komunizmit apo në ato të tranzicionit, askush nuk vdiq për bukë. Nga ana tjetër, ne mbase nuk kemi arritur të ndihmojmë që të gjithë. Mbase, si gjithnjë, kudo në botë, në raste të tilla ka pasur dhe abuzime. Por po të shihni listat e verifikuara të njerëzve që janë ndihmuar drejt për drejt me ushqim, pa llogaritur dyfishimin e ndihmës ekonomike, do të besoni njësoj si unë që kemi ngritur në këmbë operacionin më masiv të mbështetjes shtetërore të njerëzve më në nevojë në historinë e këtyre 30 viteve. Pra, me pak fjalë, shëndeti mbi të gjitha, thonë të moçmit, dhe fal të gjithëve ju, sot mbi të gjitha është krenaria legjitime për bilancin e drejtueshëm të kësaj përpjekje kombëtare në funksion të mbrojtjes së shëndetit. Së dyti, ju a them sot se sa keq do të ishim po të mos kishim bërë gjithçka kemi bërë deri këtu, sepse dua t'ju them se teksa po fillojmë të hapemi, nuk duhet ta harrojmë
për asnjë moment se secili, çdo njeri prej jush, duhet jetë i vetëdijshëm që bilanci i sotëm mund të përmbyset nëse ne harrojmë që armiku i padukshëm është mes nesh, është kudo, është në çdo moment i gatshëm të përfitojë nga gabimi më i vogël që dikush bën. Prandaj edhe ne vendosëm një kornizë të re masash ndëshkuese penale dje në Kuvendin e Shqipërisë. Ka disa tipa që jeta më ka mësuar që nuk ndryshojnë dhe nuk reflektojnë në asnjë kohë dhe për asnjë arsye, sepse nuk i lëm mlefi, ignoranca, ligësia natyrale, apo vetdia e gabuar se mund të japin mend të tjerëve dhe janë më të zotë se cili do kryeministër dhe cila do qeveri e mundshme. Këta tipa qofshin ngelca tipik me profil falso në Facebook, apo qofshin analist me profit lartë në Skype, që jo vetëm janë gjithnjë kundër, po janë njësoj në gatishmërinë për të akuzuar, u hodhën përpjet për të mbrojtur demokracinë. Nga çfarë? Nga mbushja e një vakumi në kodin ton penal, i cili deri dje ishte i vetmi kod penal në Europë pas një rresht për një situatë epidemie. Nuk kam asnjë problem me ta. Problemin ata e kanë me veten, dhe jo unë, po as Zoti nuk u azgjidh dot derisa të kenë frymë. Arsyeja pse po flas për ta lidhet me nevojën që t'ju siguroj dhe t'ju kërkoj të më besoni se kodi penal për situatën e epidemisë ka vetëm një qëllim: mbrojtjen e jetës dhe të shëndetit tuaj, të familjes suaj dhe të popullit ton nga abuzimet që mund të kërcënojnë dhe rrezikojnë drejt për drejt secilin prej jush, secilin prej familjeve tuaja dhe shumë të tjerë rreth e rrotullt jush. Sot duhet ju jap një provë thjesht për faktin se ndëshkimet në këtë situatë nuk janë asnjë dëshirë e shpirtit tim diktatorial, asnjë plan i mendjes sime për të bërë si Enveri, siç më akuzojnë ata tipat e lartë përmendur, por thjesht një domosdoshmëri për ta forcuar unitetin dhe disiplinën kolektive në të luftë ku një pakic krejt e vogël nuk mund të lejohet të gryej forcën e madhe të rezistencës popullore ndaj këtij armiku të padukshëm dhe të hedhë në lumë gjithë të përpjekjet përbashkët duke mbjell vdekjen në trupin e njerëzve të pafajshëm. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuar. Javën e ardhshme, me hyrjen në fuqi të kodit të ri penal për situatën e epidemisë, të gjithë qytetarët pa përjashtim le të startojnë të gjithë barabartë në fazën e dytë të kësaj lufte, kur hapja graduale do të shoqërohet patjetër edhe me mundësinë e ndëshkimeve shëmbullore për cilat nuk do të ketë më asnjë kthim pas. Le të themi çfarë iku dhe në fundit edhe ata të cilët gabuan le të marrin të drejtën e të qenit të padyshuar, si të pabindur apo si të papërgjegjshëm, dhe thjesht le të kthehen si të gjithë tjerët në të njëjtin start. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj me të gjitha pasojat tani më të rënda
edhe penale që parashikohen nga çka miratuam dje në Kuvendin e Shqipërisë. Sepse asnjë hapje nuk mund të kthehet në hapje rruge për infektimin e njerëzve nga këmbësorë të papërgjegjshëm, nga drejtues të pabindur automjetesh, nga sipërmarrës apo dyqanxhi të pavëmendshëm për të mbrojtur shëndetin e personelit dhe të konsumatorit. Si do të hapemi? Sot kam pasur 2 biseda shumë dobishme me 2 miq shumë të mirë, më të zotë dhe më të ditur se unë, kancelarin e Austrisë dhe kryeministrin e Suedisë. Të dy më kanë komplimentuar për bilancin e Shqipërisë në këtë situatë, sepse është fakt që dhënat e vendit tonë, qoftë për jetët e humbura për 1 milion banor, qoftë për nivelin e ngarkesës së sistemit tonë shëndetësor, e rendisin sot për sot Shqipërinë në radhën e vendeve me bilancin më të mirë të mundshëm në këtë luftë botërore. Por nuk është kjo arsyeja pse po ju informoj për këto 2 biseda të sotme. Ju e dini, e kam thënë, Austria është një vend që ka një strategji thuajse të njëjtë me ne. Ndërsa Suedia, e dini, është një vend që ka një strategji krejt të ndryshme, por edhe unikale, botërisht të njohur si e ndryshme nga të gjitha vendet e botës në përballimin e kësaj situate. Dhe dëgjova dhe shënova me vëmendje opinionet e të 2 miqve, cilat më vlejnë, sikundër edhe të gjitha opinionet e marra nga ata dhe miq të tjerë gjatë gjithë kësaj kohe, për të verifikuar planin ton të hapjes mbi bazën e informacioneve të marrë drejt për drejt nga udhëheqës që janë në vijën e parë të kësaj përpjekje në vendet e tyre. 2 gjëra me shumë rëndësi dua t'i ndaj me ju nga këto biseda. E para, hapja graduale duhet jemi të gjithë vetëdijshëm ka të panjohurën e saj. Do me thënë, ka riskun e saj. Që do të thotë se duhet ta dimë të gjithë që ekziston edhe mundësia e rikthimit këtu ku jemi. Nëse do të mësojmë rrugës që numri i infektimeve do të rritet jashtë një parashikueshmërie të arsyeshme, që natyrisht gjithë do ta marrin parasysh. Pra, të jemi të qartë, asnjë vend, asnjë ekspertizë, asnjë teori nuk thotë se për sa kohë ka jetë infeksioni do të zhduket pa dalë vaksina. Në një farë mënyre mund thuhet se qysh se ka nisur kjo përballje me këtë armik padukshëm, shoqëritë tona do të bashkëjetojnë me rrezikun e infektimit duke bërë gjithçka për ta mbajtur atë në kontroll. Sepse virusin nuk ke zhduk asnjë magji dhe asnjë mbyllje hermetike brenda, po e asgjëson vetëm vaksina. Ama varet nga ne, nga të gjithë ne, sa i arrin të na dëmtojë dhe natyrisht nëse ne mbrohemi fort dhe ruhemi si duhet kur dalim nga shtëpia, dëmet në jetë njerëzish, vuajtjet nëpër spitale dhe të gjitha pasojat e tjera ulen shumë ndjeshëm. Dhe këtu vijmë tek pika e dytë, distancimi social i gjithë secilit, respektimi i rregullave elementare që siç e kemi mësuar tani përmendësh 1 metër distancë, lajduart, hapdritaret, duhet të respektohen, jo duke menduar kodin penal, jo duke menduar policinë, jo duke menduar inspektorët e shëndetit, po duke menduar prindrit, duke menduar fëmijët, duke menduar të afërmit dhe miqtë tanë, duke menduar veten tonë. Kjo nuk është një kohë për t'ja hedhur shtetit, nuk është një kohë për t'i rënë shkurt, po është një kohë për t'a futur mirë në kokë që çdo shkelje mund të sjellë krejt pa dashjen tënde, si pasojë një vdekje përgjatë zinxhirit të infektimit, nga
largohet brenda familjes tënde tek të tjerë në atë zinxhir kontaktesh. Dje, presidenti i Shtetit Bashkuar tha një fjali që duhet ta përsëris. Kemi mësuar shumë gjatë këtyre javëve. Imagjinoni. E thot këtë njeriu më i fuqishëm i planetit që ka pas vete shtetin me fuqinë më të madhe në fushën e dijes, në fushën e shkencës. Që do të thotë, të gjithë ecin në këtë përpjekje si të verbrit, që gjejnë rrugën hap pas hapi me një shkop dhe memorizojnë hapat që kanë hedhur, duke pasur sidoqoftë në çdo hap të ri rrezikun që shkopi të hasë në një pengesë, ku mund të rrëzohen, po nuk e matën mirë hapin. Dhe këtu duhet i kthehem për një moment edhe të gjitha atyre vretjeve, ankesave, qarjeve, sharjeve që pse rregullat ndryshojnë shpesh, pse nuk kemi parashikueshmëri për të gjithë kohën, pikërisht sepse jemi në një dinamik dhe jemi në një proces ku si jemi vetëm ne, po është dhe dikush përballë, përreth, mbrapa nesh, që kërkon na çojnë në spital dhe ta marrë jetën mundësisht. Unë ju kërkoj ndjes për lloj-lloj peripecish, lloj-lloj pengesash, lloj-lloj dhimbje shkoke që keni provuar gjatë këtyre javëve të paharrueshme, por përsëri të gjitha peripecit, pengesat, dhimbjet e kokës, do harrohen. Ndërsa çka do të mbaj mend gjithë është si do të dalim nga kjo luftë. Fitimtar me kokën lart, apo të turpëruar dhe kokulur përgjithmonë. Ndërkohë, duke ulur numrin e peripecive dhe pengesave dhe shkaqet për dhimbje koke, jo mu refuzua autorizimi, jo s'ma erdhi akoma paga e luftës, jo mbeta jashtë kufive, plot tjera, pra duke lehtësuar rrugën e lëvizjes, të punës, të riavdhesimit dhe me radhë, dua që ta dini se jemi më të ekspozuar ndaj rrezikut të rritjes së numrit të infektuar. Prandaj ju lutem, thuajini sa më shumë vetes dhe njëri tjetrit në familjet tuaja që nuk duhen bërë numra në atë pikë të frontit luftës ku është secili prej nesh. Sepse mjafton një njeri, mjafton njëri prej jush që të bëjë një numër dhe numri të infektuarve dhe me gjas i vdekjeve që pasojnë mund të rritet. Mund të rritet sa hapen mbyll syt. Tani nesër, duke qenë se gjithçka do të jetë mbyllur për të gjithë, siç e kemi paremëruar, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për aerosin dhe ecje në këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Ndërsa javën e ardhshme në platformën i Albania do të mund merret njësoj si për komsorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara. Dhe automjeti do të mund të lëviz për vajtje, ardhje në punë me vetëm një njeri tjetër brenda në sedinën e pasme diagonal, i cili mund të jetë vetëm një koleg në të njëjtin vend pune. Kush merr lejen, duhet ta lexojë mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Dhe duke mësuar nga eksperjenca më parshme, ne do të bëjmë që nesër, mbase që sot mbasdite, një test dhe do të provojmë mirë funksionimin e këtij instrumenti që i jep fund një faze aplikimesh në policinë e shtetit,
me email ku sigurisht edhe për shkak të shtrëngesave, edhe për shkak të kujdesit madh të treguar dhe nga policia, ka pasur masivisht refuzime dhe brenda aty refuzime masive ka pasur edhe raste refuzimesh apo mos përgjigjesh që ju kanë shkaktuar ato dhimbjet e kokës, ju thash më parë. Ndjes për ato, por shëndeti mbi të gjitha. Po ashtu, javën e ardhshme ne do të autorizojmë edhe lëvizjen me automjet për arsye shëndetësore. Duke parë që shpesh unë personalisht dhe të tjerë kolegë kemi ndeshur në ankesa legjitime për arsye shëndetësore. Ama kjo autorizim do duhet mbështetet nga një dokument mjekësor që drejtuesi i automjetit duhet ta mbajë me vete. Dhe edhe për këtë leje marsi duhet ta lexojë mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Së treti, javën e ardhshme do të punojnë krejt lirisht brenda fashës përcaktuar nga ora 5 e mëngjesit deri në 5:30 apo me turne sipas natyrës punës, të gjithë ata që nga nesër paradite do të jenë në kategoritë e lejuara që do të publikohen në faqen e i Albanias. Të gjithë administratorët, por të gjitha bizneset në të gjitha këto kategori duhet sigurohen që në çdo kolektiv përbërës të një biznesi përkatës të mësohet se cilat janë detyrat dhe të respektohet protokolli i sigurisë sipas rregullave të përcaktuara, po jo vetëm kaq, por dhe të mësojnë se cilat janë pasojat penale për shkelësit e këtyre rregullave. Skatërti, javën e ardhshme duhet të fillojnë të përgatiten për t'u hapur në javën në vazhdim, pra duke filluar nga e hëna 27 prill, të gjitha ato kategoritë të tjera që do të publikohen si bloku i dytë i hapjes në faqen e i Albanias, po nesër. Dhe sfundi duhet të jem shumë i qartë. Nga e ardhshme, në bazë të kodit ri penal, pasojat për shkelësit e rregullave pa përjashtim. Ama në radhën më të parë për lokalet e trimave të lagjeve që hapen fshehurazi, do të jenë të rënda dhe të panegociueshme. Motër e vëllezër, ju lutem, ju përgjirohem të qëndrojmë me dinjitet dhe me vendosmëri, siç kemi qëndruar deri më sot, pavarësisht të gjitha streseve, pengesave, dhimbjeve të kokës, dhe jeni të sigurt. Jeni të sigurt. Mos e vini në asnjë çast ndyshim se unë dhe kjo qeveri do të bëjmë gjithçka që të mos lëmë vetëm askën. Dhe të gjendemi vëllazërisht pranë gjithkujt ndër ju. Por mbajeni parasysh, kjo shtëpi, ky shtet, kjo qeveri përpasoj ka humbur si rezultati i kësaj lufte 100 milion euro në muajin mars, 170 milion pak a shumë në muajin prill dhe me gjas do të mbas po kaq, 170 milion në muajin maj dhe pak a shumë 100 milion muaj gjashor. Ky është parashikimi që është në total më shumë se gjysmë miliardi euro. Nuk po ju qanë, as po ju ankohen, as po ju them se për shkak këtyre humbjeve do t'ju kthejmë kurrizin. Në asnjë mënyrë jo, do të bëjmë gjithçka, por thjesht po ju sjell në vëmendje që si në shumë shtëpi të zakonshme, shtëpitë tuaja, edhe të shtëpinë tonë të madhe, të përbashkët, të ardhurat janë goditur. Dhe duke marrë parasysh se sa shumë po bëjmë dhe sa shumë duam të bëjmë deri në fund që të mbështesim, të ardhurat janë goditur fort. Kjo do të thotë vetëm kaq. Kur kërkoni nga unë të kushtet vështira për të gjithë, të mos e dyshoni
që unë duhet merrni jo aq sa kërkoni, po edhe më shumë nga sa kërkoni, sepse besojeni ose jo, sot më shumë se kur ju jeni të gjithë familja ime dhe çfarë është shtetit nuk është imja, është juaja. Po çfarë është e imja është përgjegjësia që kjo shtëpi të qëndrojë me dinjitet sot dhe të jetë dinjitoze edhe nesër. Prandaj ju lutem mos i dëgjoni. As kukuvajkat që predikojnë vdekjen për bukë, as bilbilat gjyzar që recitojnë recetat çuditëbërëse që detin e kthejnë në kos. Ne do ta fitojmë këtë luftë. Dhe lehtësimi do të vijë pas gjithë dhimbjeve të saj, do të na bëjë të kuptojmë se sa e fortë dhe sa e mirë mund të jetë Shqipëria.